dhe bukla. Të dëgjova për shumë gjëra që më tregove deri pak më parë, i tha mbretit Demshelim të mençurit Bejdevi. Tani, duhet të më tregosh një shembull për një njeri të ngutshëm në sjellje, të pakujdesshëm dhe që nuk mendon për pasojat. Kush nuk është i matur në sjelljen e tij, do të pendohet vazhdimisht dhe më në fund do të ambarrihet deri në atë gjendje, njësoj si kur se ra e remiti kur e mbyti buklën të cilën e ka dashur shumë, u përgjeqi mençuri Bejdevi. Po si ndodhi kjo? E pyeti mbreti. Tregojnë se ka qenë njëherë një eremit në vendin Gjorgja. Jetonte me një grua të bukur, për të cilën ishte kujdesur mjaftë. Fëmijë nuk kishin patur një kohë të gjatë, më në fund, me qenë se kishin humbur të rësi shpresa, ajo u mbeti shtatzënë. Si eremiti ashtu edhe e shoqja u gëzuan tepër për këtë gjë. Ai e falënderoi Zotin dhe u lut që gruaja e tij të lindë mashku, ndërsa gruaja së vet i tha: "Gëzohu, unë shpresoj se do të jetë një djalë, prej të cilit do të kemi dobi dhe do të na shkaktojë shumë gëzime. Do t'i gjejë imrin më të bukur dhe do t'i gjejë edukatorin më të mirë." Çka të shtyri më rebur të flasish kështu për atë që ende nuk e di? Kush mendon në atë mënyrë? Ati i ndodhe njëta gjë njësë si i ka ndodhur një eremiti i cili duke menduar e derdhi të rësish në kokë të lynin dhe mjaltë. I tha e shoqja: "E si ka ndodhur kjo?" E tho se një eremiti çdo ditë i kanë sjell mjaltë dhe të lynë për shtëpisë një tregtari. Dhe me atë ai u shqehej, ai hante sa kishte nevojë, ndërsa te pricën e vëndonte në një qyp që e kishte varë në gosht në qoshen e shtëpisë. Ai që printe i varë derisa të mbushet. Një ditë, eremiti kishte ra në kokët të shpinës dhe e shikon të qypi. Në dorë kishte një shkopë dhe për mbi krye i ra në mend se mjalti dhe të lyni ishin shumë të shtrejtë dhe tha me veten e vetë: "Të lyni që gjindet në qyp të tashes me ahë, me atë ahë do të blej 10 dhi, të cilat do të bëjnë edha, edha do të bëhen dhi, e në krye të çdo 5 muajve ato do të pjellin edha, dhe kur të pjellin edhe edhat e tyre, atëherë për një kohë të shkurt do të kemi një tufë të madhe dhish." Mande, ai llogariti sa dhi do të kishte pas për disa vjet, dhe i doli se do të jenë më tepër se 400. Me ato do të blej 100 lop e qe. Për çdo 4 krer dhi, një lop ose një ka. Do të blej tokë dhe fa, do të jap me qera. Tokën do t'a lavroj me qe, kurse me tamlin dhe prodhimin e lopëve do të siguroj jetën. Nuk do të kaloj shumë vjetë prej të bjellurave, do të fitoj shumë të holla. Me ato të holla do të ndërtoj një shtëpi madhështore dhe do të kem shumë robëresha dhe robër shërbetore dhe do të martohem me gruan më të bukur. Ajo do të më lindë një djalë, një zotni të vogël, të mrekullueshëm. Ati do t'ja ngjes imrin më të bukur. Kur do të rritet pak, do të edukoj mirë, por do t'jem edhe i ashpër ndaj ti, në qoftë se ai do të më ndëgjojë mirë, në qoftë se jo, do t'a rraf me këtë shkopë, dhe i bie qypit aq fort, sa që e thyje, dhe ajo që ishte në qyp, ju derdh në fëtyrë. Unë t'a tregova këtë shembull, i tha gruaja të shoqit, që mos të flasish prej më herët se çfarë do të jetë dhe si do të jetë, sepse nuk e din asnjë herë se çka do të ndodhë. Eremiti e kuptoi mësimin e përradhës për gruan. Gruaja më vonë lindi një djalë të bukur, për të cilin i ati u gëzua shumë. Pas disa ditësh, gruaja shkoi në hamam për t'u larë dhe i tha eremitit: "Hajtë të lutem rri me djalin tënd derisa të lahem unë në hamam." Prandaj ajo shkoi në hamam dhe e la të shoqin me djalin. Pa
Pas një kohë të shkurt, erdhi përfaqësuesi si mbretit dhe thirrje eremiti. Eremiti nuk kishte çfarë të bëje dhe kujt t'ia lënë djalin përveç bukles që ta ruajë. Bukla ishte e zbutur, të cilën qysh në vogjëli e kishte zbutur dhe e mbante sikurse fëmijën e vet. Eremiti atëherë ia la bukles fëmijës dhe e mbylli derën e shtëpisë dhe shkoi me përfaqësuesin e mbretit. Pasi kësaj ti në dhomë, doli prej birë një gjarpër i si dhe ju afrua fëmijut. Kur e pa bukla gjarpërin, i kërceu dhe i mbyti, e coptoj. Duke e vrarë gjarpërin, bukle e përgjaku gojën e vetë. Në të qas u kthye eremiti e qeli portën e oborit, ndërsa bukla doli e gëzuar dhe e priti. Ti tregoje se i kishte mbytur gjarpërin dhe i kishte shpëtuar fëmijin. Por, kur e pa eremiti buklën të përlyer me gjak, u çment dhe kujtoj se ai e kishte mbytur djalin. Ai më nuk priti të marrë vesh të vërtetën dhe të sillet si duhet. Por, as pak duke mos menduar, vrapoj ka bukla dhe i ra në kokë për shkopin që e mbante në dorë. Bukla prej saj, me njëherë, copi. Po kur hyri mande eremiti në dhomë dhe e gjeti të birin gjallë, e përpara ti gjarprin e copëtuar, atëherë erdhi në vete dhe u bind se ishte ngutur dhe kishte bërë një pepër shumë, shumë të keqe. Filoj t'i bie kokës së vetë dhe tha, oh, ma mirë të mos më kishte lindur ky fëmijë, sepse nuk dhe ta kisha bërë këtë trahti. Në të qast, hyri gruaja e ti dhe e gjeti në të gjendje. Çke ore? E pyeti gruaja. Ai i tregoi gjithë shka çfarë kishte bërë, duke qortuar veten se si e kishte shpërblyer në mënyrë të pa njerëzishme buklen për veprën e saj bujare. Ajo është një fryti ngutësis, i tha e shoqja. Ja, ky është shembulli njeriut të pamatur, njeriut të cilit në jetë dhe i cili vepron shpejt dhe pamenduar. Pra në shkallë, shëndetin e bahtë.